Madje gjej edhe bukuri te ajo që unë mund ta quaj defekt, unë gjej bukuri. Ai përgjigjet për veten e vet, përgjigjet para ligjit, përgjigjet para shoqërisë. Më bezdis kur tjetër thuhet tjetër je. Po Kjo më bezdis shumë, për shembull. Po, po e pranoj ashtu. Të pranoj komplet me gabimet. Kështu që dhe lojën që A di si thonë anglisht? When it's time, when it's crunch time, atëherë tregon vetveten. Pra kur është koha e krokantes, që thyet krokantja, që është që mos më thyj buka, a kupton? Po, e kuptoj. Që mos më ra si dranc. Pra crunch time, atëherë tregohet taman njeriu i vërtet. Do në gjithmonë për shembull kur ka ken koha për me suportu shoqërinë, a kupton, aq sa kam pas mundësi familjen e gjitha, E ke bë. As bëhet llaf. Kur ma ka kërku, edhe kur s'ma kanë kërku, gjithmonë kam shku me solucion, pra me një zgjidhje të një problemit. Kam dhënë unë gjithmonë. Aty ku e di unë, për shembull këtu, s'jam, nuk jam gjeometrik, shëndet mirupafshim. Disa malla është bota me menu për njerëz. Sidomos kur fillon lexon ato. E disa malla është bota me menu unë për shembull se pse u do të unë me zgjedh Juelën për finale falso, jo më shë, për në fitore. Për në fitore, për me fitu. Është kështu as nuk më dhem fare. E kuptoj. Nuk më dhem më fare. Dhe ndoshta ta vlerësojmë të jam drejt për drejt. Unë jam gati për ta ndihmu për çdo gjë që ka të bëjë, a kupton? Ky tanin, për shembull, gentilese gjana. Ti nuk bën qoka me pak fjalë. Siç është me thënë ca gjëra sa për qokë. Falso, jo me zonjë, jo me zonjë, jo me zonjë. Jo me zonjë. A i ki pëshofi mirë ose shaf? E më kishin thënë. S'po ngjoj zhurma. Nuk besoj se po rri kaq qetësi. Ku di ti gja se si janë avantazhi që kena fitu unë e Miri sot, ninjat. Thot avantazhi, është problem. Pse ti ke qenë me Miri? Po. Nuk besoj. Po, jam nana punë, se më Pra strategjia që i thashën, unë do e ha karremin, se do më zgjedhën, kurse ti mos u duk fare as kërkun. E mos të ta. Për zotin, po. S'llajmë e bënesh. Do më thënë, Po mirë e do të fitoren kështu live, pow, si wow. Po jo më mirë s'ka problem. E thash për Kenc. Do me thënë, live aty. Si ju ka shku emri, si ju ka shku të mirë, i thash emri, asnjë. Që ka ditë me mbulu veten super. Dhe do të shpesh herë, dje, për shembull, me fol gjë, mos fol më mirë, i thash, mos bjen sy kështu sikur i të afru. I thash, të heqim duhan. Po. Po Mateo nuk reagoi fare. Hangri karremen, ishte fati jem që u çova kur hapi derën ai budall, që dosha apostafat për me i gjetë, që kur t'u përgjigjte para njerëzve, t'i thosha thyat kam pa. Sa i se mbrojti fare vetën, po, thash Këtë po them pra, po prandaj mund të ikin nga kjo lojë nesër. Po them unë se. Po jo dy. Nuk e di. Jo te Miri s'më kishte shku menja fare. Më duk shumë i qetë për të pas bërë diçka.